Mirëmëngjes, Ibra. Shpresoj të jesh mirë sot. A jemi gati për mësimin e radhës? Sot do të punoj me temën e radhës në lëndën e historisë. Hape tekstin në faqet 26-27. Tema e sotme është simbolet kombëtare. Një nga simbolet kombëtare është himni kombëtar i Shqipërisë, rreth flamurit të përbashkuar. Le ta dëgjojmë bashkë vargjet e himnit kombëtar. Flamurit të përbashkuar me një dëshire, një pëlqeu himni Ibra. Ai u shkrua nga poeti Azdreni dhe u bë himn kombëtar i shqiptarëve në vitin 1912 pas shpadhjes së pavarësisë. Një tjetër simbol kombëtar është flamuri i shqiptarëve. Flamuri është i kuq dhe në mesin e tij është një shqiponjë e zezë me dy krerë. Ky flamur në vitet e mëparshme ka qenë pak i ndryshëm nga ky që kemi ne sot. Le t'i shikojmë ndryshimet që ka pasur më parë. Në vitet 1423, 1468, Shqiponia me dy krerë e përdori Skënderbeu kur bashkoi fisnikët shqiptar kundër pushtuesve osman. Të njëjtin flamur, në 28 nëntor 1912, e ngriti në Vlorë Ismail Qemali ku shpalli Shqipërinë e pavarur. Flamuri që po flasim është ky që shikon këtu. Gjatë viteve 1928-1939, kur mbreti i Shqipërisë isha Ahmet Zogu, flamurit u shtua Helmeta e Skënderbeut. Si që shikon, Helmeta ndodhet mbi dy krerët e Shqiponjës. Kjo që po shikon tani, është flamurit që u përdor në kohën e Italisë fashiste. Ato i vendosën flamurit disa shenja që ishin simbole të tyre. Pas qlirimit, komunistët i shtuan flamurit një yll të verdhë me 5 cepa. Ja ku është edhe ylli me 5 cepa mbi krerët e Shqiponjës. Kjo që po shikon tani është flamurit që ne kemi sot. Arritet t'i dalosh ndryshimet? Një tjetër element është edhe stema e Republikës së Shqipërisë. Stema paraqitet me një mburoj të kuqe që ka në mes një shqiponjë dy krenare. Ajo përdoret në muret e ndërtesave kryesore të shtetit shqiptar dhe në krye të çdo dokumenti në institucionet shtetërore. Fotot e mposhtme tregojnë ndryshimet e stemave të shtetit tonë ndër vite. Stema e parë është në vitin 1443, siç e shikon, ka edhe një yll mbi krerët e Shqiponjave. Stema e dytë është në vitin 1912. Stema e tretë është në vitin 1928-1939. Ndërsa stema e fundit është në vitin 1946-1990. Detyrë shtëpie. Vizato dhe ngjyros flamurin ton kombëtar. Punë të mbar, Ibra.